Opinioni I dytë I Komisionit të Venecias, I cili shpartalloi skenarin e Ilir Metës dhe Sali Berishës për sabotimin e zgjedhjeve lokale të 2019-s, ka mbyllur çdo mundësi për përsëritjen e këtyre zgjedhjeve. Gjykata kushtetuese do të konfirmojë këtë ditë opinionin e Venecias. Zgjedhjet lokale do të mbahen në vitin 2023, por megjithatë, shtat bashkitë rëndësishme në vend janë me kryetar të komanduar ose me kryetar pa mandat, siç është Bashkia e Shkodrës. Këto njësi vendore përfitet se janë piketuar nga Edi Rama për t'i kaluar në duart e Lulzim Bashës, në kuadër të presionit ndërkombëtar për balancimin e pushteteve në Shqipëri, pas shmendurisë politike të Ilir Metës dhe Sali Berishës, dysha e cila e la opozitën pas një pushtet në kuadër të luftës së tyre kundër SBA-s dhe reformës në drejtësi. Ishin Sali Berisha dhe Ilir Meta ata që e detyruan Lulzim Bashën që të dorëzonte mandatet e deputetëve në mars të vitit 2019 dhe disa muaj më pas të bojkotonte zgjedhjet lokale, lëvizje kjo për të bërë presion SBA-BS për të marrë një garanci se nuk do të procedohen nga SPAK. Tashmë që Sali Berisha është pallur non grata, ndërsa Ilir Meta është zgjësuar politikisht bashkë me bandën e tij të korrupsionit LSI, Perëndimi kërkon që opozita të marrë pushtetin që I takon edhe në nivel vendor, pasi përfaqëson mbi 500.000 zgjedhës. Këto njësi vendore përfitet se janë piketuar nga Edi Rama për t'i kaluar në duart e Lulzim Bashës, në kuadër të presionit ndërkombëtar për balancimin e pushteteve në Shqipëri, pas shmendurisë politike të Ilir Metës dhe Sali Berishës, dysha e cila e la opozitën pas një pushtet në kuadër të luftës së tyre kundër SBA-s dhe reformës në drejtësi. Ishin Sali Berisha dhe Ilir Meta ata që e detyruan Lulzim Bashën që të dorëzonte mandatet e deputetëve në mars të vitit 2019 dhe disa muaj më pas të bojkotonte zgjedhjet lokale, lëvizje kjo për t'i bërë presion SBA-BS për të marrë një garanci se nuk do të procedohen nga SPAK. Tashmë që Sali Berisha është pallur non grata, ndërsa Ilir Meta është zgjësuar politikisht bashkë me bandën e tij të korrupsionit LSI, Perëndimi kërkon që opozita të marrë pushtetin që I takon edhe në nivel vendor, pasi përfaqëson mbi 500.000 zgjedhës. Bashkitë ku pritet të zhvillohen zgjedhje të pjesëshme janë Bashkia e Durrësit, Bashkia e Shkodrës, Bashkia e Mallakastrës, Vorës, Rrogozhinës, Dibrës dhe Bashkia e Lushnjës. Kryetarët e këtyre bashkive janë ndjekur nga ligji I dekriminalizimit, janë arrestuar ose kanë dhënë dorëheqje nga presionet mafioze, siç ishte rasti I kryebashkiake socialiste të Durrësit, Valbona Sako, e cila u largua vetëm disa muaj pasi u zgjodh. Ilir Meta prej 2 vitesh ka bllokuar dekretimin e zgjedhjeve të reja në këto bashki duke shkelur kushtetutën. Meta pretendon se nuk u hap rrugë zgjedhjeve të kryetarëve të bashkive në fjalë, pasi Lulzim Basha e tradhtoi duke mos njohur dekretin e tij për zhvillimin e zgjedhjeve lokale më 13 tetor 2019, pasi anuloi zgjedhjet e 30 qershorit 2019, por në fakt Halli Metës është që të fusë në zgjedhje partinë e tij, së cilës I ka mbetur vetëm emri dhe që rrezikon të mos marrë asnjë nga 7 bashkitë, si dhe të bllokojë një pakt të mundshëm mes Ramës dhe Bashës për t'i dhënë PD-s një sit vendore. Por nëse gjykata kushtetuese do të shkarkojë Ilir Metën, duke konfirmuar vendimin e kuvendit, Meta largohet automatikisht nga presidenca. Në këto kushte, vendin e Metës e zë kryetaria e kuvendit Lindita Nikolla, e cila do dekretonte menjëherë zgjedhjet e reja në 7 bashki të vendit. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.